Nis vaksinimi masiv i qytetarëve në Shkodër aktualisht po vaksinohen 70 vjeçarët në qendrën e vaksinimit masiv. Ata shprehen se janë të kënaqur që kanë arritur të marrin vaksinën dhe të dalin lirshëm në qytet. Mirë, kjo me që nuk është miratuar nga organizata botërore shëndetësisë deri tani. Patet frikë? Jo, nuk ishim sepse dëgjoj mjek këtu i folën në televizion në emisione të ndryshme që e vlerësojnë ata si vaksinë. E thjesht ishte në bomë qerekore. Gjysmore gati ne me aty dhe nuk ka problem, s'ka pasoja. S'patet asin shqetsim? As një shqetsim, as një shqetsim. Jena rujt tonë kohën, s'ka në dollë, as prej shpis, puna e friks. E tash deli... Edhe pak. Edhe një tre jo, vaj muj. Duhet me nej prapun rujt pak. Cilin bët? Sinovax. Sinovax. A patet frik? As i vije. Së me pas frik. Gjdo gja me regull, shumë mirë. Asë një fije s'kam që më vizitu. Si të duke organizimi këto? Shumë i mirë, shumë e knaqëm. Da djel moqat më rekullushëm, na kanë orientu, rini këtu, dhe shë ajë që din me kuptu, man edhe që dën vedin, e man, atë njerë jësë mund të rahet, si thërë, më unë për vedi shumë e knaqë, da djel moqat mirë. Po të kishe pas mundësi, cilën nga vakcina do kishe zhjetë? Unë nuk zgjedi, sepse a shteti që i ka zhjetë, se unë duhet me ditë mjekësi, që mi zgjell, për dersa s'marë e njëksi, jena ndorë qëtetit, si thu. Deri tani janë vaksinuar rreth 1200 qytetarë të Shkodrës me vaksinën kineze Sinovac, ndërsa po vijohet me vaksimin e të moshuar mbi moshën 85 vjeç në qendrat shëndetësore.